Adică që janë i pa fund. Ai nuk ka as filim edhe as mbarim. As nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur. Lavdia madhështia i ka takuar gjithmonë vetëm ati. Krijimet madhështore me urdhrin e ti bëu dhe ajo bëhet. I kanë takuar ati gjithmonë. Ai është një në pafundësinë e filimit. Ai është një në pafundësinë e mbarimit. Ai është Zoti që i bën atë gjë aktualisht. Ai është Zoti që dëgjoj gjithë njerëzin përpara. Ai është Zoti që do të vazhdojnë pavdekësinë e ti dëgjoj deri në kiamet. Ai është Zoti që ringjall njerëzin. Ai është Zoti që ringjall edhe i stabilizon njerëzin për në xhenet dhe në xhenem. Dhe ai vazhdon me njerëzit, ai vazhdon me kafshët, ai vazhdon me shpendet, ai vazhdon me insektet, ai vazhdon me sendet. Këto janë ato që njohim ne, a i vazhdon me universet tjera, a i vazhdon me krijesat tjera, lavdia dhe madhështia i takon vetëm ati dhe askujt tjetër, ky është Zot, besosh në të vërtetë dhe tjerat janë gënjeshtra.